60-70.000 euro mall kam qëtu mi shit. Një delme, domethonë, të në 400 euro të shku një. Për 6 muj dimën që i kom këqyrë që të dhenë, rreth 15.000 euro i nxerri fitim. Unë e kam djalin e madh në Itali, po e kur që të pare s'un i nxerr. Vetëm një është do i pari, i dyti, jashtë. A menon që ti e nxjerr qatë pagë të jashtit? Shumë ma shumë e nxerr qatë pagë të jashtit. Unë vetë jam shef, vetë jam zotni, që unë kur du, i lëshoj kur du, të mijat janë. Pasunia jam, e pse me më sënu dikush tjetër, të se muj më sënu vetë vetën. Një delë me kom ble edhe kam në rëdhen, që ato kom ble sefte, një delë. Pej sajna, sot janë le zot 160 copa. Asë një njo mos me dalë për këtu. Me qelë së cëlli biznis tonin me pas, me qelë firmë, me qelë çdo sen, me majtë në vend tonin me punu. Krejt çdo sen, ja i për vlerën në vendit tanë, ju më ja i vlerën Zvicronit, Gjermonit atje. Nuk e di pse shkojnë atje. Shumë e shumë ja vlen këtu se me shku atje. Se unë e kam që 4 vjetë, të thash djalin, po këtu është lumi a lumi kush mund me qelë me bo një biznes të vetin, se atje s'ka kërgjo për atje. Përshëndetje miqtë e dashur, jemi në fshatin Dolloc, kemi ardhur me vizitu fermerin Isuf Destani, i cili merret me fermën e deleve. Për më shumë detaje ndiqni storjen e vazhdim. Përshëndetje. Faleminderit. Qysh je? Mirë, ka pa. Fillimisht faleminderit që ke pranuar ftesën nga ana jonë. A po na tregon pak për firmën tone? Po, për firmën teme të tregoj, unë i kam rreth 160 copa. Krejt domethënë këtu që i kam, ose këtu i kam lëshu në 100 copa, tjerat i kam stallë në firmë, në voglit kingjat e tinve. Unë e zishka me dhonë, jo kom po hajnë për tinve. Që so ku e bën këtë? Unë, na i majmë gjithë, kur pa gjonë s'kemi nejtë, po tash me dhenë i kam që 4 vjetë i kam dhenë, domethonë. Që 4 vjetë? Po, do të thotë, po na i kemi pas lopë, tash i kam dhenë, domethonë, edhe i kam edhe prapë edhe lopë i kam. Po, zishka me thonë, vetëm unë këtu në fshat i kam. Veç ti? Po, fshati i kanë hjekë, domethonë. Pse i kanë hjekë? Pse nuk po merren më me Po, s'po dojnë më marrë fshati, po ikin, domethonë, të rritë, s'po dojnë, domethonë, asë Po thënë jo nuk kiri fitim, unë me Kosovë këtu, kom maru shpi, kom ble tokë, me qëto gjanë, domethonë, me qëto dhanë, punoj non stop me to, 30 vjetë i kom rujtë në fshatin Mushtisht, domethonë, tujat i kom rujtë, tash e kom pa që atje poshtë, domethonë, i kanë hjekë në zonë, i kom këty, i kom bo të mija, domethonë, dhate, lopët i kam, domethonë, punoj. E pse tash nuk po merren me këto punë? Po nuk po dojnë, se di të rritë, domethonë, po këta të rritë po thujnë që nuk ki llogari, domethonë, më marrë me këto, s'ki fitim për qëta arsye, s'di shka u mo kështu. Pse pëlqojnë që ka qënë vendin tonë? Si jemi të ditë edhe na që tonë. Tonat janë, na e falënderoj edhe kryetarin e Suharekës, Bali Muharremin, na ka nimu, do të thotë nuk ka çdo sen, natën me thirë, natën vjen. E falënderoj shumë, po... Do me thonë përkrahjen e komunës e kemi? Përkrahjen e komunës e kemi, çdo sen që kom majtë gjonë, kanë ardhë, më kanë nimu, çdo sen që ka kom pas nevojë, po tash nuk e di pse s'dojnë kërkush të rritë me majtë, s'e di pse. A po mashtrohen pak prej rrogave që po thonë jo jashtë janë... Po s'ka kërgjo për jashtit, unë po të them, për jashtit nuk ka kërgjo, unë me mujtë, as njerëz nuk e kështë lanë me shku jashtë. S'ka kër për jashtit kërgjo, ti për qëtujt ki, që tu mi shit, që tu do të thotë, që tash me bo mi shit, 60-70.000 euro mall kam që tu mi shit. Sa është çmimi i një delme? Një delme, domethonë, të në 400 euro të shku një delme, domethonë, kingjin, që e majsh, domethonë, kingjin, domethonë, 7 euro kila, domethonë, të shku e tenve. I falënderoj edhe këta restoranat i kanë marrë, domethonë, ma morrin me djath, me kingj të dy restoranat që janë këtu në fshat. I falënderoj, shka kam, domethonë, mall për mi dhonë, domethonë, e marrin, shumë jam i kënaqen me këta. A ka ndodhë me thonë jo, se shtrejt, 400 Jo, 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 kur nuk ka ndodhë, kur. Nuk ndodhë me thonë, po se di tash, pse nuk po i dojnë gjinja, se di pse në mërzit që ka shumë. E tu e pas parasysh që edhe fshatin pelshojnë shumë. Po, fshatin e kanë lëshu, po tash po kthehen fshat. Këtu. Po kthehen. Po, tash po i marojnë që villat, që janë të maru. Ka e domethonë që janë të kthy prap, do të thotë në fshat. Pse po kthehen prap? Po tash po kthehen që e kanë pa, do të thotë ma mirë se është. Në fshat janë të kthy shumica, janë të kthy prap në fshat. Tonin, se është tu ardhë, domethonë rruga o tu shku për Vërzevicë për Shtërpcë atje, është tu punu, është për marak, domethonë. E s'e di çka me thonë, vetëm unë për vetë ja kom pa hajrin kësaj pune. Ti a ke mendu najherë me i shit, me ja, ik fermën edhe me dalë Ja, kurrë s'menej, edhe kurrë s'menej, te ajo ditë që des, se unë E, domethonë, 2003 e kom pas një operacion të vogël, edhe pe aty nuk di as shka është me më dhimë kryet, as nuk di që kam smujt, ja tension, ja diçka, s'di shka është as bana, as mjeku s'di edhe ambulanta, ku është, se tash me më thonë dikush shkon në ambulantë, nuk di. Që s'kam as grip, as kërgjo, domethonë, vetëm me këto, me këto, do, do, non stop shkoj me këto. Domethonë janë të mira dhe për shëndet. Për, për shëndet, për krejt janë të mira këto. Janë, si çka me thonë, po, tash njerëz nuk po i dojnë, qajo është një, një sen, po ikin, të rijt po ikin. Domethonë ti i ki 160 dele gjithsej. Po, 160 copa, kanë hala mu shtu, domethonë shtimin e timve, po. A mendon me zgjeru fermen? Po. A mendon me marrë veç dele, a me zgjeru me lopë? Ja, me dele dhe me lopë, me këto dyja, do të thotë, menoj, menoj me i bo dikun, Rreth 250 copa menoj për vitin tjetër mi bo. Po në së rahat, që ashtu edhe kam në menimin, po domethonë. Dhe ndoshta më përkrasin pak edhe prej komunës, diçka me më nimu për një fa ferme, se kam fermën, por kam pak të vogël, domethonë, për me mi zonë, që tash në dy ferma i kam danë edhe s'po mi zonë, domethonë. A kanë thonë që kanë, kanë me të ndihmu ose diçka? Po, diçka paqare kanë me më nimu, tuk si i kam gjithë këtu, Ata kanë me m'nimu, s'kanë ku me shku dhe A po të ndihmon dikush me u kujdes për to, a vetëm ti? Ja, unë kujdes, dhe kujdeset edhe djali, domethonë më vjen prej shkollës, e kam shkollë, çikën e ka kry shkollën, edhe aja më nimon ka pakës. Domethonë edhe fëmijat Po, më nimojnë edhe fëmijat. A ke pas najherë nevojë për naj punëtor, po nuk e gjetë? Punëtor, kum pas nevojë tash kum ka ndodhë një farë rasti në familje, kum, kum kërku punëtor për 2-3 javë me gjetë, po jo nuk ka punëtor, nuk i s'pi dojnë. Kur pja përmenësh te delet, nuk, nuk donë. A, a thojnë jo veç nëse na pagun qikaq? Më, jo, hiç, më, më, me pagu, kum pas rastin vdekje, kum pas në shpi dhe këtë 40 euro kum lut një jenë me mi rujtë, Jo, se ke. Veç për me t'i rujt, ja ke ofru 40 euro. Po, 40 euro. Po. A u do ai i knaqun me çmimin po, që ti? Po, u do ai i knaqun, po s'po dojnë. S'po dojnë. Pse ka ardhë koha që nuk po dojnë më mu marrë me punë fshatit, S'e di, s'e di, edhe unë jam tu çudit. Unë 30 vjet, thash në, në fshatin Mushtis, ja kom pa hajrin që kom punu. Po, tash me këtu, hala ma shumë hajrin ja kom pa, po nuk e di çka u bo kështu që janë ftohtë njerëz. Vetëm një është do i, i pari, i dyti, jashtë. I pari, i dyti, vizë. A menon që ti e nxjerr qatë pagë t'jashtit këtu? Shumë, shumë. Shumë ma shumë e nxjerr qatë pagë t'jashtit. Unë e kam djalin e madh në Itali. Po ai kurrë qato pare s'un i nxjerr, çka i nxjerr? Sa e nxjerr për shembull mbrenda javës? Kush, prej dhanve? Po, prej deleve. Po, ne nuk kemi kqyrë sa kemi nxjerr mrena javës, vetëm përafërsisht, dikun për, për, që tash po të tham, për 6 muj dimën që i kom kqyrë qato dhanë, 60 kingja janë, dikun Nuk po tham vetëm rreth 15.000 euro i nxjerri fitim. Domethonë ja vlen. Ja vlen, ja këtu ja vlen. Me punu ja vlen, çdo i pari me ja nis, ja vlen. Me çka dush me punu ja vlen. A ke mendu najherë me hek firmën jo. dhe mu marrë me diçka tjetër? Jo, kurrë s'menoj. Kur t'ja heki këto, mos mirrna me kërgjo. Vetëm rri në shpi. Pse je qikaq? Shumë i du. Qikaq i lidhun? Shumë i du, po këto janë të lidhun me mua. Se unë e bëllë dhe asë po këto janë të lidhun me mua. Se i du shumë për s'tepri. Se ja kum pa shumë hajrin. Domethonë, krejt senet që i ke bo, ti i ke bo prej tyre? Krejt prej tynve. A kishe mujt me, me punu në Gjermani ose në Zvicër edhe me i bo senet? Jo, kurrë s'un i kishna bo. Qëto sene kurrë s'un i kishna bo, shka i kum bo me këto. Edhe sot me desh me shku, kurrë s'un i baj qëto sene. Domethonë, s'e kishe lëshu Kosovën? Ja, kurrë, kurrë s'e lëshoj Kosovën. Për, për, a ditë që kam, kam oferta për me shku, po nuk, nuk shkoj. Domethonë, ma, ma me vullnet e bën punën tonë, ja, me... po me të mijat, pse domethonë, vetë jam shef, vetë jam zotni, që una kur du, i lëshoj kur du, të mijat janë, domethonë, Pasunia jam, ja pse me më sënu dikush tjetër, për të se muj me sënu vetëveten. Ti e ceke që ki me marrë edhe lopë, ki me po. hap fermën edhe me lopë, i kam lopë. Ma shumë u merr me lopë, a me dele? Po me të dyja të është mirë këto, se unë e mirrna me të dyja, se lopëve do të thotë verës i baj djathin, gjizën, mishin, e kam djathin, mishin, pesë frymë i kam lopë. 5 lopë? Po. A o çmimi i lopëve qysh po thojnë 3000 euro? Po, po, kitin 3500 euro të shku një A çmimi i arsyeshëm? Po, nuk është ndoshta çmimi i arsyeshëm, po edhe ja vlen. Unë me gjetë lopën e mirë edhe këtin 4000 euro. është, se një lopë po të lenë, sa më unë sivjet që e kom shit një bik e kom shit, sa më 3200 euro unë e kom shit bikin. Një bik e kom shit, dhe më unë e kom dhonë, dhe më unë me kill, ka 4,70 e kom dhonë, ja vlen. A pe ki problem kur pi qet në treg të ose po të në shtreg? Jo, unë në treg nuk qes asnjë. Unë s'di shkon shtregi. Krejt në shpi që mi morë. Do me thonë shpi, Krejt në shpi. Krejt në shpi, vetëm... Qysh e di njerëz që ti ki edhe... Po, i kam se tash... Qaq... Do më thonë, njerëz të janë, do më thonë, edhe më njohin, do më thonë, do më thonë, nuk jam një që baj dallavera, jam e shku me ble dikun tjetër, e me pru në këtu. Vetëm sa kam të mija, do më thonë, qaq, do më thonë, nuk e marr. Vetëm të mija, arsyet. A ke pas najherë naj problem që ju ka ra smuje ose diçka dhe jo, të dëm edhe... Jo, nuk kom pas, te që tashti jo. Po unë i vaksinoj, e kam mjekun, do më thonë, që vjen mi vaksinon, është Milazim Zeqiri vjen mjeku, mi vaksinon, do të thotë për shka kanë nevojë këto, ai kryn, do më thonë, të këto, kaloj mirë me to shumë. Me ushqim me kështu, a pe ki problem? Ushqimin shumicën e baj vetë, sonën edhe Grunin e baj vetë, do të thotë, këto misrin e blej, do më se nuk pe lojnë der, derrat e egjër, po na i prishin e diposh, e blej ato, a këto do të thotë, po tash edhe po ja vlen edhe me ble, ma shumë ja vlen me ble se po të nimon, pe, pe qeverisë sot, sot për sot ka 35 euro në kry delës e ka bo, ja vlen, Do me thonë edhe subvencionet? Po, subvencionet, krejt mi japin, çdo sen. Për shka konkurru te sot, krejt mi kanë dhonë, binë për qatë vesë. A të ndihmojnë sa do pak subvencionet që të po, komuna? Po, shumë. Se normal që ato boll, së paktën ta gjinë me ma jek, boll e ka për, për, për komunës. Ja binë për qatë vesë. Edhe për si kryetar që e kemi, do më në fshat, do më këtu në komune, që si kryetar mos nuk, nuk, nuk na vjen. Do me thonë jeni shumë të knaqën. Ja, shumë, unë për veti shumë jam i knaqën. Për diçka, sot që tash me thirë, është në gjendje vjen që të të dhatë Vali Marremi. Në fshatin e juj, a ka shumë fermer? Ka pas fshati jonë, po i kanë ikë krejt. Krejt të ritë kanë ikë për jashtë. Kanë ikë, në mos, s'po dojnë, në mos. Kanë pas të arsyeshme me dalë jashtë. A ja vlen që po dojnë? Jo, nuk ja vlen. Unë e thamë jo, nuk ja vlen. Se unë që 4 vjetë e gjysë djalin e kam jashtë. Për shembull djalin e ki në Itali. Po. A ma shumë nxjerr ti këtu, a djalin? Jo, unë nxjerr ma shumë këtu. Do me thonë fitimi po, ma shumë unë nxjerr se ai që që vjen pjeti. A ke thonë herë ktheu, ndihmo mu, mu marrë. Jo, nuk i kom thonë se e kom pa që e ka drejtu qatë drejtim e ka marrë. Inshallah i pëlqen shneta. A menon që ka mu kthy? Pa në t'ardhmen pa çare kanë mu kthy krejt. Jo vetëm djali jem, po krejt kanë mu kthy. Se janë të e pa, do të thotë që të arë, situata, sen. Sot për sot duke t'i metë kërgjë, të i metë ma mirë, sot për sot në Kosovë me punu, se që të punu në shtetet e jashtme. Çfarë mesazhi jav kishe e për rinisë mos me lëshu vendin? Unë krejt i tham rinisë mos me, mos me, mos me lëshu vendin e vet. Se vendi u s'kim na gjenë që tash për momentin, s'kim sot me dek, dikush s'kim edhe të rritë, me na bojnë zmet. Sa pak banorë në fshatin e juj? Po kanë hesat e tregova po se këtu ka qenë nuk ka pas rrugë. Po ka qenë serb ka pas këtu banorë serbë shumë, ata që të kanë ditë tonat mi bo që të tregova edhe parzit. Apo? Po. E, që të kallzova edhe parzit, ata kanë ditë mi bo tonat këtu në fshat, shamo sidomos për në luftë, kanë vrë, ne kanë me gjo, me krejt mi kanë mytë, s'kum s'kum kanë lënë sen, domethënë, mu me shpija, me krejt i kom pas të kallën, serbë, domethënë, që edhe janë konë të këtu, fshatit, nuk janë konë Të ardhën prej Beogradit, ja, sërbët e fshatit i kanë vra, domethënë, me gjo, me krejt mi kanë kallë, me shpija, me krejt edhe kanë ecë. Qysh u konë për ty me ja nisë prej fillimit? Po, u konë pak zor, po ja kena dalë. Ja kena mrri, domethënë, kena dalë, domethënë. Se tash, unë kom punu në mushtesht, vllaznia kanë punu edhe ata, po tash unë jam që 6 vite vetë, domethënë, nuk kam punë me vllazni, kërgjo, jam i dalë prej vllaznive. E sërbët ata kanë, kanë bo të zezat këtu. E të në njerëz janë mërzit edhe kanë dalë, domethënë, kanë dalë në Zojze, kanë dalë Sopinje, të në kanë dalë fshati. Me sa dele ja ke nisë në fillim me të Me të tregu për sa dele ja kom nisë dush, ato të tregoj. Një delme e kom ble edhe kam në rëdhen, që aja del, aja delme e zezë aty poshtë, në fundin, ato e kom ble sefte, një dele. Pej sajna, Sot janë le Zot 160 copa. Po, normal edhe kum ble, të shembull ndaj një kum ble, kum shtu, po i kum nal kingjat e mi, edhe prap tash i nali, 40 kingja, apet i nali të mitë. Domethënë, çdo sen i nali temin. So, kingja shtohen gjithsej mrena mujit? Po, mrena mujit, zakonisht është janari, shkurti, që shtohen do të thotë ma shumë, do të thotë, në qata dy mujt shtohen ma shumë, po kemi prej nëntorit që janë shtu, do të thotë. E kemi hala tu shtu, do të thotë, kemi delme që banë dy kingja, tre kingja, një kingj, do të thotë. A kishe mujt me shit qetash atë delen e parë që e ke marrë? Ja, ato s'e shes. Ja, ato, ato... Ata kanë kërku, apo? E, kanë kërku për se jeki, ato. Te, të cofë për veti, domethonë që asë nuk e jeki, ato. Se prej saja kom po hajnë që kom bo bylykin këto. Domethonë, ka ecë marë për saj. Për saj, ka ecë kjo, domethonë që kjo bylyk. Do të thotë çka prej saj, se do krejt janë prej saj, do të thotë vetëm që kum ble, normal tash, kum ble 2-3 me një vend, 2-3 me një vend, i kum shtua, po kupton, po aja domethonë është që ka dhonë atë prodhimin këtu, do të thotë, në dhanve. So, e, ki vlerë gjithsej në fermën tone, me lopë, me dele? Pa vlerë dikun është, të 70 mijë që tashti janë. Të 70 mijë? Po, vlerë, me desh me jekë që tashti, ka me lopë, me krejt me jekë, ka. Përveç lopëve dhe deleve, a mendon me hapë edhe në diçka tjetër? Ja, tjetër sen jo, valla. Se s'muj, s'un ja dal. Ja, tjetër sen jo. A është mungesa që s'ka kush me S'kam, jo, s'kam, s'ka, çikën e kam, e ka kry shkollën për advokate, s'ka çika është 20 vjeçare, tash edhe aja të nesër, mas nesër, do ta gjen një djalë, edhe aja të shkon, të t'jes vetëm me djalë edhe me shoqe, ai djali i madh në Itali, s'kam shka. Çfarë mendimi ki për Pleq që u ka vjen koha dhe janë ka rrinë krejt vetë. Vallaj, s'po di çka me thonë për ta. Që po i lojnë prind vetë. Vetë vet jam tu shku tu plak unë. Që ato jam tu tut. Se jam tu ditë ma mirë s'po foli kërë. Mendon që edhe ti ki me Po edhe unë kam me met vetë. Po pse ka ardhë që kjo kohë? Po që ka ardhë që, që, që kjo që s'po dojnë këtu. S'po dojnë, po, po dojnë me ecë, jo, po thojnë ma mirë në Zvicër, po vjen për atje me një kerr, me një diçka, po livdohet. Edhe arsye, po do të është ma mirë atje, ai jam i djali jam, e shen që është atje ma mirë, po të hajtë po shkoj edhe unë e pe pravoj, ai tjetri. A mendon që rinia po ndikon pak për njoni tjetrin? Po, ma shumë për, për qasaj. Pse? Po, pse, po ndikon se po ka qef domethonë qashtu, me shku atje. A mendon që qëta që po shkojnë kanë m'u kthy? Po, një shumicë po, unë e them, një shumicë që ka m'u kthy. Ma janë men shumë shpejt, ma janë ka marrë që kanë m'u kthy në men. Se tu e pas parasysh që shumë po kthehen prej Zvicrës, Gjermanisë, po hapin firma po, po, dhe po thonë që fitimi po, ma i madh është po, po, i kam unë shok. Po një investim shumë të po, madh. Po, i, ka, i kam shokët e mi ashtu që kanë u kthy prej Zvicrës, u kthy këtu, ka çel fermë dhe i ka gjanë. Ata ka lyp naj Këshill, naj mesazh qysh me po, ecë ferma po, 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 i kum kallzu, unë nuk prejtoj, sot të, të gjithë kush i shkoj i kallzoj, ej, qështu, qështu banja, domethonë, me qëtë më banja, do të thotë. Se krejt, qëtu sa më me majtë, qëtu, vetëm 50 copa dele, unë nuk tham ma shumë i majtë, 50 copa dele, qaj që i manë për mua është amerikan, në venin tonë. Sa është çmimi i djathit, për shembull? Djathin e kam me 7 euro e gjysë e kam të lope. E jap, 10 euro deles. E jap. Po... A, po pritojnë njerëz me ble, apo të në Jo, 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 nuk priton kërkush. A ka kërkesa shumë të mdhaja? Ka kërkesa, qëtë që ka kërkesa, nuk, tash nuk muj me ju dhonë hallë. Sa kërkesë ka për to. Po, unë kingja nuk kam sa njeri më lypë kingj. Që me konë, këtu domethonë, po thamë, vetëm 5 fermerë me konë, me dhanë, me, me ka 200 copa, vetëm Dolloc, unë krejt kingjet jau shes. Që ka, domethonë, shitje. Që e kemi restorana, dy restoranat, do të të shkujnë tjetër kun blejnë kingja, se s'ka. Edhe restorantat furnizohen me delet e tua. Jo, ama në sa kam unë. Sa i kam, 10 kingja, 20 kingja i morrin të dy restoranat. Që ata kingja domethonë, këta i morrin, domethonë, mistazë, Çka e veçon diçka fermën tone prej fermave tjera? Jo, nuk e veçoj vetëm që du me të tregu, që këtu do të thotë e i lypin shumë të venit tonë, kingjat, domethonë, në venit tem, domethonë, edhe të Mushtishtit, fshatit Mushtisht, këto dyja, domethonë, e kanë një ujë, një kullosë e kanë. Po. Gjaja që të dy vene, domethonë, për qëto i dujnë ma shumë njerëzit. Gjajat. Se është uji ma i... Po, dhe ujë që sa ujë dhe shkon në favorimi. Ka e që ky ujë shkon në Mushtisht. Domethonë në një vend, e, i kemi. Po, s'po di çka me thonë, vetëm mirë, mirë është shumë. Mishin e dojnë shumë, tonin e lypin, e kërkojnë qatë që s'un e morrësh me men. Për fund, unë ju kisha thonë krejtve, gjithë Kosovës, banorët e Kosovës ka janë, unë kisha thonë asnjë mos me dalë prej këtuhit, me qelë secili biznis tonin me pas, me qelë fermë, me qelë çdo sen, me majtë, gjithçka mujsh me majtë, domethënë, ki vend, e kemi vendin tonë për mara këtu me majtë, për shka me shku, na me punu më për Italia, më për Zvicra, më për Gjermania, të konë tonat, në vend tonin me punu. Krejt çdo sen, ja jepsh vlerën vendit tanë, jo me ja jep vlerën Zvicronit, Gjermonit atje, nuk e di pse shkojnë atje. Që kaq ju kisha thonë, krejtve mu kthy këtu dhe me qelë ferma, me qelë çdo sen, mujsh me çdo sen me bo këto. Se ja vlen ma shumë? Ja vlen, po, ja vlen. Shumë, shumë ja vlen këtu se me shku atje. Se unë e kam që 4 vjetë të thash djalin, po këtu është lumi a lumi kush, kush mund me qelë me bo një biznes të vetin, se atje s'ka kërgjo për atje. Përveç mesazhit për me hap ferma, a ki edhe diçka tjetër mi thonë banorëve me po, vendit? Po, kam edhe një mesazh. Unë e kam një mesazh për ata që ne kanë marrë që janë tu na gjyku n'Hagë, ata vëllezërit tonë. Se ata nuk kanë masakru, nuk kanë vra gra, fmi, pleq, ata kanë mbrojt, e kanë mbrojt vendin e vet. Domethënë, e ata që kanë gra, kanë vra gra, fmi, ata duhet me gjyku serbët, Slobodan Millosheviqin me gjithë ata që i ka vra krejt, gjithë banorët e fshatit, të tona zeza që i ka ditë mi bo. E sot gjykuan ata të mënatit, që se të fëmija vetë nuk mujnë me ardhë, domethënë, i gjykon gjyqi i Hagës, vëllezërit tonë, domethënë, ata për gjynah t'Zotit janë që janë tu na majtë atje. A mendon që kanë me u liru tash? Menojmë, ishalla sa ma shpejt me na u liru, po gjynah që na i kanë majtë sot. Se ata na kanë sjellë lirinë sot, sot për sot këtu. A pe gëzojmë lirinë sa duhet? Po, na pe gëzojmë, po qësi, jo me qësi sene, se jemi të gëzu që për na i mshelin më për Haga, më për sene. Se... Do me thonë pa ta ti nuk... Ja, s'mujmë, ja, se nuk e gëzoj kurrë, se ata në burg e unë me gëzu lirinë nuk është interesant. Duhet me gëzu, se edhe unë jem konë vetë ushtar, domethonë, në luftë, po nuk e gëzoj lirinë pa ta. Domethonë, ishalla gëzojna me ta, ishalla na vinë sa më shpejt. E ata që e lypin, ata që i kanë vra gra, fëmijë, ata do të duhet mi çu atje, domethënë, Slobodan Millosheviqit duhet mi çu tatina, se ata kanë vra gra, fëmijë, tonë nuk kanë vra. Tonë të kanë rujt pragën e shtëpisë. Po s'kem çka me bo, ma zë ma keq. Faleminderit. Çfarë mesazhi ki? Sa je i kënaqur ti me politikën aktuale që tash? Po. Me qeverisjen e Albin Kurtit. Nuk kam, për, pa marrë parasysh, cila do partinë e ta merr, po vetëm që më dhimen që ta vllaznia tonë, domethonë, që po na rrinë, no, po, no, këta po më dhimen, pa, pa drejtësi janë tu i bo këto sene, s'ka drejtësi që janë tu i majtë ata, gjynahet e Zotit janë tu na i majtë. Domethonë me politikën, cili do që... Cili do që është vllazën i joni, pa marrë parasysh. Po, kush ka pëlqy ty ma shumë, a qeverisja e kalume, a qeverisja tash? Qyre, unë, ka zë kështu, unë jam PDK. Edhe arsyen e kam domethonë gjithë në PDK, kom arsyen po për mua cila do parti që ta merr, cili është më i miri në ta merr, në të punon, vetëm në të punojnë për vend. A po punojnë sa duhet për vendin? Mirë, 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 bro, sa vlerësim nuk kam, unë vërejtje s'kam për për asnjërit, domethonë. Po s'po di çka më thonë, vetëm që ata që më dhimen në Hagë, që janë tu na gjyku, se ata të notit kanë ditë me nejtë më për mal, më për sene, me mbrojt pragën e vetë, sot po gjykon Haga. Na të falenderojmë. Edhe na ju falenderoj edhe juve. Jo, amen, faleminderit edhe juve, inshallah. Gjithë, kum pas ashtu ashtu më ju thirr për qef. Edhe kam ju thirr një vizitë kartë keni më alon kur ti qethi dhat, kam ju thirr mi me i po procedurat që qysh qeth në në dhanve, kam ju thirr. Do të thotë. Faleminderit shumë. Po, faleminderit sa për juve. Ju rrinera. Ditën e mirë, faleminderit shumë.